po vjen vera. Ja çfarë duhet të kemi kujdes për shëndetin ton gjatë kësaj stine të nxehtë. Vera është një nga stinët më të bukura të vitit, me diell, det, pushime dhe natyrë të gjallëruar. Por, përveç bukurisë së saj, ajo sjell edhe disa rreziqe për shëndetin nëse nuk tregojmë kujdes. Ja disa këshilla të rëndësishme që duhet të kemi parasysh. 1. Hidratimi është thelbësor. Temperaturat e larta rrisin djersitjen dhe humbjen e lëngjeve. Pini shumë ujë gjatë gjithë ditës, edhe nëse nuk ndiheni të etur. Shmangni pijet me shumë sheqer, kafein apo alkool, sepse ato mund të çojnë në dehidrim. 2. Mbrojtja nga dielli. Rrezet UV janë më të forta gjatë verës dhe mund të shkaktojnë djegje të lëkurës, plagë të parakohshme apo rritje të rrezikut për kancer të lëkurës. Përdorni krem mbrojtës me SPF të lartë, minimum SPF 30, vishni rroba me mëngë të gjata, kapele dhe syze dielli. Shmangni ekspozimin direkt në diell në orët më të nxehta të ditës nga 11 deri në orë 16. 3. Ushqimi i lehtë dhe i freskët. Shmangni ushqime të yndyrshme dhe të rënda. Konsumoni më shumë fruta, perime dhe ushqime të pasura me ujë si shalqiri, kastraveci, domatet eti. Këto ndihmojnë në hidratim dhe mbrojtje nga nxehtësia. 4. Kujdes me aktivitetin fizik. Nëse ushtroni, bëjeni në orët e mëngjesit ose të mbrëmjes kur temperaturat janë më të ulta. Veshja të jetë e lehtë dhe ajrosur dhe mos harroni të pini ujë para, gjatë dhe pas aktivitetit. 5. Kujdes me ajrin e kondicionuar. Ajri i ftohtë mund të shkaktojë probleme me frymëmarrjen, ftohje apo tension të muskujve nëse ekspozoheni menjëherë pas qëndrimit në nxehtësi. Përdorni klimatizuesin në temperatura të moderuara dhe ajrosni dhomat rregullisht. 6. Mbrojtja nga piçkimet e insekteve. Gjatë verës shtohen mushkonjat dhe insektet e tjera. Përdorni repelent, mbani ambientet e pastra dhe mos lejoni ujëra të ndenjura rreth shtëpisë. Piçkimet mund të çojnë në alergji apo infeksione, sidomos tek fëmijët. 7. Kujdes për fëmijët dhe të moshuarit. Këto dy grupe janë më të ndjeshëm ndaj nxehtësisë. Sigurohuni që pinë ujë shpesh, qëndrojnë në hije dhe janë të veshur lehtë. Mos i lini asnjëherë në makinë të mbyllur. 8. Siguria në ujë. Nëse frekuentoni dating, pishinat apo lumenjt, gjithmonë respektoni rregullat e sigurisë. Mos hyni në ujë menjëherë pas ngrënies dhe mos u largoni shumë nga bregu. Përdorni krem kundër diellit edhe kur jeni në ujë. 9. Kujdesi për lëkurën dhe flokët. Dielli, uji i kripur apo ai i klorur mund të dëmtojnë lëkurën dhe flokët. Përdorni produkte mbrojtëse, bëni shpëlarje të rregullta dhe hidratoni lëkurën pas ekspozimit në diell. 10. Ndihma e parë dhe kujdesi në udhëtime. Nëse udhëtoni, mbani gjithmonë me vete një çantë të ndihmës së parë me ilaçe bazë, antiseptik, fasha eti. Kujdes me ushqimin jashtë shtëpisë dhe higjienën në ambientet ku qëndroni. Gëzoni verën, por mos harroni shëndetin. Kujdesi dhe masa të vogla parandaluese mund të bëjnë një ndryshim të madh për mirëqenien tuaj dhe të familjes.